Në kremtimin e meshës së Shenjtë të Dielës së Palmave, Papa Françesku shprehu dhimbjen e tij për ngjarjen tragjike të ndodhur në Moskë nga sulmi terrorist. Asiguro la mia preghiera. Unë ofroj lutjet e mia për viktimat e sulmit mizor terrorist të kryer në Moskë. Zoti pranoftë në paqen e tij, i ngushëlloftë familjet e tyre dhe i ktheftë zemrat e atyre që kryejnë këto veprime të çnjërzore e që ofendojnë Zotin dhe të mos vrasin. Ati Shenjtë nuk la jashtë vëmendjes edhe konfliktet e përgjakshme në Ukrainë dhe Gaza. Jezusi hyri në Jeruzalem si mbreti për ulur dhe paqësor. Vetëm Ai mund të na çlirojë nga armiqësia, urrëtia, dhuna, sepse është mëshirues dhe fal mëkatet. Të lutemi për ata që vuajnë nga lufta në Ukrainë dhe Gaza, ku ka shumë njerëz janë pa energji elektrike për shkak të sulmeve intensive dhe bartin rreziku në një katastrofe humanitare edhe më të madhe. Për shkak të problemeve shëndetësore të javëve të fundit, Papa Françesku, 87 vjeç, nuk e lexoi të plot tekstin e tij të përgatitur për meshën e Shenjtë së Dielës. Diçka e pazakontë që një pap të anashkaloi plotësisht një predikim të tillë në një ngjarje madhore, siç është e Diela e Palmave.